4 vjet më parë në këtë shesh, ne kërkuam votën për Partinë Socialiste, sepse e pam që ishte e vetmja forcë që mund çonte përpara punët që kishte nisur në qarkun e Vlorës. Bëm shumë punë në këto 4 vjet dhe ja ku jemi sot pas 4 vjetësh për të kërkuar përsëri votën. Kësaj radhe e kërkojmë për të vazhduar ato punë të mira që kemi nisur në qytet, për të bërë ëndër dhe realitet ato projekte që ne kemi për Orikumin. Orikumi tashmë me projektet e mëdha që ka, do të jetë pjesë e qytetit Vlorës, do të jetë një lagje që nderon Vlorën dhe këtë do ta bëj ekipi jon fitues i Partisë Socialiste. Më lejoni që t'ju kërkoj mbështetje maksimale duke qenë i vetëdijshëm se çka na pret, duke qenë i vetëdijshëm për punët që duhet bëjmë këtu, duke qenë dhe i përgjeshëm dhe duke qenë besim plot që ato çka ka ngel pa bërë do të bëjnë nga ky ekip, nga Partia Socialiste, nga Edi Rama, i cili do ta sjell erën e ndryshimit, zhvillimin që ka sjell në Vlorë, do ta sjell deri në Orikum, ky zotimi Edi Ramës për mandatin e tretë, bashkë me Damianin, për gjitha punët e mira, drejtuesin ton politik, për gjitha punët e mira që ka bërë. Ju kërkoj mbështetje për Edi Ramën, si asnjëherë më parë, sepse mandati i tretë, përpara se të jetë për Edi Ramën dhe për Partinë Socialiste, do të jetë për Vlorën, do të jetë për Orikumin. Këto zgjedhje janë shumë të rëndësishme për të vazhduar atë rrugë të nisur për transformimin e Vlorës. Vërtet është folur shumë, flitet shumë, fushata elektorale premtohet shumë. Po në fakt ne vim në këtë vigjilje të mandatit tretë me një sër punësh të realizuara për Vlorën, që asnjëri nuk mund t'i mohojë. Edhe ai që mund të jetë i verbër politikisht e shikon ndryshime për ditë. Vlora po transformohet. Vlora ka pas emrin e madh, janë thurë lavdi, këngë, por pak njerëz kanë investuar në të. Kjo është e vërteta. Në këto 8 vjet Edi Rama dhe qeveria socialiste ka bërë gjithçka për Vlorën. Ekipi jon i Partisë Socialiste këtu në Vlorë, natyrshëm me kryeministin Rama, se të gjitha këto nuk bëhen, sado të jetë i mirë Damiani, Andueli, gjithë ne tjerët, nëse nuk ke vëmendjen e qeverisë dhe Edi Rama ka treguar interesin për Vlorën, gjërat nuk do të bëheshin. Ç'është e vërteta. 1 miliard dollar të investuar në këtë qark, në gjithë këto projekte transformuese. Këto nuk do të realizoheshin nëse nuk do të ishte interesi i Ramës, i kryeministit Rama në këtë bazë politik dhe ekonomik për Vlorën. Dhe ky proces tash do të vazhdoj. Ky proces nuk mund ndalet mes se duan ata. Ata po thonë tash i dalin me teori të ndryshme se ju vreta e zhvillimi, po ta vini re kudo që shkojnë ju del kjo që i thonë se është kryer kjo bindje. Madje janë bërë sondazhe. 80% e vlonjatëve mendojnë që nëse do të ndryshojë një sondazh i fundit, nëse do ndryshojë qeverisja, projektet e Vlorës do mbeten mes. E vetmja gjë që mbeti ishte rrjeti energjetik për një vit këtu projekti do filloj dhe do të realizohet. Dhe unë po ja them, deklaroj publikisht, po se realizova këtë, unë nuk vim, unë nuk shkel më këtu, po ja them. Dhe kjo është përgjegjësia ime. Është shumë vendimtare. Nëse duam ta vazhdojmë këtë rrugë të nisur, ne nuk duhet ta çojmë votën dëm. Ka gjëra që mërzitet njëri, unë e di dhe për gjërat vogla njerëzit dhe mërzitet. Po ne s'duhet ta hedhim votën dëm dhe të vëmë në rrezik një projekt shumë të madh për veten tonë. Unë kam thënë politikanët ikin e vin. Do ikin, do vin, do premtojnë, do bëjnë. Ama njerëzit maten nga veprat. Ne kemi një shans, kemi një mundësi të artë që me kryeministin Rama, për interesin që ka treguar për Vlorën, s'duhet bëjmë krajnor tash, por kjo është e vërteta. E vërteta është që ai ka investuar më shumë në këtë qark se në vendet e tjera. Le të votojmë mirë, jam kam thënë lëreni partit për një moment. Bëu praktik. Lëre Damianin se ikën vjen. Ora edhe Rama do ikë do vi. Ama që të vi mundësia që Rama të jetë kryeminist dhe të bëj këto për Vlorën, një herë vjen. Kështu që të votojmë si vlonjat për interesin ton. Prandaj duhet të votojmë haptazi pro Edi Ramës, pro zhvillimit Vlorës. Marrja e mandatit 9 na jep forcë por tregon dhe një lloj burrërie vlonjate. Sepse një njeri që për herë të parë bëri diçka për këtë vend, ti ke mundësi ta shpërblesh me votë, pra ti je mirënjohës. Kush janë alternativat e tjera? Njëra alternativë është Lulzim Basha, është i provuar në Tiranë, zero punë. Kush është tjetër? LSI-a, Ilir Meta që thot vjen natën dhe thot do marrim armët, do përmbysim në mas datës 25. Apo thot s'kam punë me grua, gruaja është parti tjetër, unë jam tjetër.
Këto janë alternativat. Janë alternativa që ne e njohim konkretisht. Të gjitha votat për Partinë Socialiste, po votuat për PS-n, keni votuar edhe për Anduelin, edhe për Edi Ramën, edhe për Damianin dhe për gjithë ekip. Vlerë ka ekipi, nuk ka një emër.